Pragmatist. Janë pragmatiste, janë për të zgjidhur një hall. Edhe në versionet e zhdukjes së mbretit të lojrave të fatit, hidhen hipoteza që është gjallë, hidhen hipoteza se e ka mprerë në bes ata të cileve ka shkuar dhe ju ka kërkuar dorën për të mbyllur hesapet se tani fillon hesapet me shtetin. Ne e kemi dëgjuar dhe së të dëgjuar këto, por një kriminel që vret, ose që paguan për të vrarë, ose që angazhon strukturat e grupit struktura kriminal për të larë hesape me grupe, edhe brenda grupit, sepse kemi qarjen e grupit të mbretit lojrave të fatit, e kemi në 3-4 grupe. Kemi personazhe që kanë bashkëpunuar, kanë bërë lojra dyfisht. Kemi personazhe që janë ekzekutuar për lojra dyfishta. Duke analizuar gjitha këto, dalim në konkluzionin se të gjitha kompromiset që bëhen për pragmatizëm dhe bëhen me pagesë. Bëhen duke paguar që sot ka ardhur dita që ta ndalim luftën bashk mes njëri tjetrit për të hequr nga fusha e lojës X-in apo Y-in. Dihen, në gjithë botën ka marrëveshje të kësaj natyre midis grupeve kriminale. Atëherë, nga e gjithë kjo dosje, në fakt, ajo që është interpretuar apo tukur më së shumti si një lloj konkluzioni, është fakti se kjo dosje po lexohet si një, themi, gjyqësi që zëvendëson atë që mund të bënte vetë Ervis Martinaj, tashmë i zhdukur prej vitesh, po lexohet në këtë formë si një lloj strategjie për të mbuluar pjesën e parë të këtij filmi në thonjza, që i bie të amnistohen të gjithë emrat e tjerë ekzistues të këtij tregu në thonjza dhe për t'ia faturuar një personazhi që tashmë mungon. Jo, nuk do ta përktheja kështu për faktin sepse nëse e kuptova drejt pyetjen tuaj, unë jam i bindur që loja vazhdon. Loja vazhdon me matë... Pra gjitha këto ngjarje në këtë dosje duket sikur po i faturohen Ervis Martinajt për... Nuk mundën. Nuk ekziston këtë këndvështrim. Unë e shikoj kështu. Metamorfoza tregon që shteti nuk ka ekzistuar, ose ka ekzistuar shteti, por është bërë pjesë e lojës. Mm-hmm. Në gjithë qelizat e vetë. Nuk, fakti që unë e kem deklaruar edhe në media tjera që do të kisha dëshirë që Vis Martini të ishte gjallë, dhe një ditë të shkonte para drejtësisë, sepse atëherë do të lexonim emrat e gjithë zyrtarëve të shtetit se si janë shitë dhe blerë. Mm-hmm. Qoftë personazhet e drejtorisë tatimeve, të doganave, të policisë shtetit, të drejtorisë pastrimit parave në Ministrinë e Financave etj. Pra do të shikonim se do e thënë ndryshe nëse nesër do të kemi një bashkëpunëtor drejtësisë midis këtyre takuesve. Jam tepër e bëra këtë pyetje se për shembull marrim një rast konkret. Rasti i fundit i para ca kohëve i ekzekutimit të Gentian Bejtjes për shembull. Atë ditë do të shme dalë. Edhe u lexua e till, por provat më vonë faktuan tjetër gjë në fakt. Ende po pyes që pse po lidhet kështu, qëllimisht është strategji kjo? Unë thash që grupet të caktuar bëjnë marrëveshje të caktuar për të nxjerrë jashtë loje X-in apo Y-in. Ngjarjet e kohëve të fundit, qoftë ajo vrasja në Greqi, qoftë edhe vrasja në Larush, kërkojnë t'ja motivojnë Vis Martinit, po mundët të kenë personajet të tjera hesape për t'larë dhe mund t'i kenë larë dhe thonë edhin, ma dje paguin dhe gazetarë për thanë që këtë ngjarje ka bërë grupi i Vis Martinit, ose edhin hipoteza se Vis Martini është gjallë. Qiko, këto loj lojrash bëhen nga grupet kriminale duke përdorur gazetarët ndryshëm të cilët vihen her pas here në... me dashje apo pa dashje, vjen në shërbim të disa grupeve kriminale për të hedhur tymnaj në opinionin publik e pse jo edhe në versionet e ngritura nga organet e prokurorisë për të hetuar. Njifën këto praktika
thash jo vetëm në Shqipëri, por fakti që në këtë metamorfozë, metamorfoza 3, thash kemi politikan, kemi vrasës me pagesë, kemi kryetar grupësh kriminale të trafikut ndërkombëtar drogës, të cilët janë të implikuar dhe u ka dalë fletë arresti nga Spaku, tregon se Spaku po e qëndis bukur dhe po jeton me shumë cilësi dhe do ngrihet akoma më lart pikpamjet të procedimit penal për të cilën ka filluar kjo çështja e revanshi. Ndaj dhe unë thash që unë jam i bindur që metamorfoza do të mbrijë deri lart në nivel ministrash, familje ministrash, të cilët kanë mbështetur pa dorashka, sepse këto kanë qenë të garantuar që se nëpërmjet Skaj dhe Ekroqat nuk do të përgjohen. Madje unë kam një informacion shumë të çuditshëm që kote fundit disa nga drejtuesit e policisë dhe disa drejtuesi institucionesh në Shqipëri akoma sot nuk preferojnë të komunikojnë me telefonin siç komunikohet randomt ose me WhatsAppin siç komunikojnë gjithë populli shqiptar, por preferojnë tani kanë filluar të komunikojnë me disa platforma tjera që i kanë në treg, duke i hauzuar nga Britania, nga vendet e bashkimit evropian, po çudi sa njerëz të pa emancipuar dhe nuk kuptojnë se të gjitha këto platforma ngrihen duke u investuar nga bota e krimit, hidhen në treg. Dhe çuditërisht askush nuk pozen mend se një ditë të bukur do të zbardhen. Do të ishte e ndershme, ndaj edhe do të ishte e ndershme që ministri i brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë ti kërkonte çdo punonjësi të policie që të mos komunikojnë të paktën në numrin 41 që kanë të punës shtetit, të mos të kenë të instaluar asnjë nga programet. Sepse dashje pa dashje, këto programe i fusin në botën e krimit. Është një karrem që përdoret nga personazhet e botës krimit për të komunikuar me punonjësit e policisë, kryesisht me ata që janë drejtues strukturave vendore, sepse ata ju duhen njerëzve. Dhe unë nuk besoj që Spaku do të bjerë në gratsken e disa mendjeve të krimbura, të krimit organizuar. Spaku është sot për sot organi i drejtësisë me besueshmërinë më të lartë në opinionin publik. Cilësitë e hetimit të Spakut po ngjiten në nivelet më të larta pavarësisht se disa krahët politikës herë majta herë djatha, herë patericat e majtës herë patericat e djathës nuk i pëlqejnë Spaku, por Spaku me mbështetjen e partnerëve strategjik po arrit cilësinë e hetimit dhe në bindjen time do të ketë tërmet edhe më të fuqishëm në ditët në vazhdim, me sa dion para pushimet verëves. Çfarë i referoheni? Do ketë edhe personazhe tjera që janë më potent në botën e krimit dhe botën e politikës, majtas dhe djathas. Në qartë. Kjo mbetet të presim, ndërkohë... Jo, nuk e pata për të pritur, por... Jo, të presim... Kam parasysh, sa ditë e kisha fjalë? Kam parasysh diçka, unë para 2 javë kam folë në një televizor që do ketë një operacion shumë të rëndësishëm për goditjen e kriminalitetit. E kishe burim? E kisha burim të sigurt edhe faktikisht duhet kishte ndodhur në atë kohë dhe po të kishte ndodhur në atë kohë nuk do të kishte hikur, të paktën ish drejtori i policisë dhe ish shefi i policisë. Okej, do të flasim për atë. Etj, dhe shumë të tjerë. Mbetemi po zvarrit sepse e din ata pse kanë zvarrit. Okay, do t'ju pyes më vonë për këtë. Mbetemi pak tek dosja e ish bosit lojrave të Fatit, siç ju e that, Ervis Martinaj. Zhdukja e tij, nga hetimet dhe nga të gjitha informacionet që janë elaboruar tashmë në media, në publik vazhdimisht, thuhet se kontakti i fundit ka qenë pra i tij me Avdylajt. Këta të fundit pse heshtin? Sa ekziston mundësia që këta ta kenë shitur, po themi, Vis Martinajn të kundërshtarët e ti? Jo, pa qëllim e thash që suksesi i Spakut do tjetë që njën nga këto personaje që bëjnë alianca me
her pas here dhe me pjesë të kundërshtarëve të tyre për një kundërshtar më të fuqishëm. Dhe suksesi s'paku do të jetë që një personazh nga këta ta ketë të penduar të drejtësisë, bashkëpunëtor të drejtësisë ta ketë nesër. Kjo do të jetë fitoria më e madhe që do ketë drejtësia shqiptare në këtë vorbull të madhe ku është futur shoqëria shqiptare, po e them shoqëria shqiptare për shkak të dekriptimit të Sky dhe EkroChat, pasi nuk e ka menduar askush që zyrtarët e lartë shtetit do të bëhen pjesë e grupeve kriminale nga më të rrezikshmet. Pra ju thoni se kjo dosje e fundit do të prodhoi diçka në shërbim të dosjes Martinaj? Patjetër. Patjetër, pa nuk diskutohet. Çiko, foli vetëm ai dumani kriminal. Nuk i ka fol gjitha, ça din? Dhe çfarë mësuan shqiptarët? Imagjino tani po të flas një nga grupi Shijakut. Kush është më potencial nga këta për të përpendito? Po të flas. Po besoj që më potenciali do të ishte po të flas Durim Bami. Si do të flas Durim Bami nga se nuk është po të flas. Po të flas sepse të paktën sipas prokurisë është ky personazh është përdorur nga shumë grupe. Ka bërë alianca me shumë grupe. Po do flas Durim Bami, ndoshta do të ishte fitoria më e madhe e SPAK-ut, do të ishte një sukses i jashtëzakonshëm. Të flasi dhe të betohet që të bashkëpunojë me drejtësinë, se në fund fundit tashmë të gjithë ata që do futen në darën e SPAK-ut, domethënë kuptohet që fundi i tyre do të jetë me burgim të gjatë, mos të përjetshëm, dhe normalisht në fund fundit instiktet kriminale zgjohen dhe ashpërsohen sipas situatave të caktuar, por në një moment gjithkush mund ta ketë një pengesë, një pendesë. Dhe nëse do të pendohet njëri prej këtyre, qoftë edhe ish deputeti, din shumë. Nëse do t'i thrasë ndërgjegjës vetën intelektuale për aq sa ai ka ushtruar detyra dhe poste në strukturat e shtetit dhe të parlamentit shqiptar, në fund fundit duhet ta ketë një ndërgjegje dhe ai ka ulumtuar, ka bashkëpunuar, ka kontaktuar, ka biseduar, ka vjelur informacione nga më të ndryshme në raport me bashkëpunimin e grupeve kriminale dhe është bindur se kush prej këtyre vlen në një detyrë të caktuar, qofte për të hakmarë për vllajin. Dhe nëse ai do të bëjë transparente se shiko grupet kriminale mes njëri tjetrit kanë gjuhën si bashkëpunimi i drejtorisë policisë Durrësit me policinë e Lezhës apo të Shkodrës, si drejtoria e policisë Vlorës me Tiranës. Pra edhe grupet kriminale bashkëpunojnë për interesat e tyre dhe nëse njëri prej tyre, unë nuk jam në gjendje të them që X-i ka lidhje me të gjitha. Por nëse do fliste, unë do të thoja që këto dy personazhe mund të dinë shumë. Ndërkohë, referuar kësaj dosje, a mund të themi që tashmë ky treg ka padron të rinj? Shikon. Unë në një studio më bramë thash që të radhë SPAK-u goditi majtas pa i marrë leje kryeministrit. Kjo është pak humoristike, por e pata në kontekstin se dikur, kur godiste deputet dhe ministra dhe kryetar bashkie të Partisë Socialiste, ministri në asamblenë e Partisë Socialiste e ngriti zërin dhe i bëri presion SPAK-ut që të godiste dhe djathas. Dhe SPAK-u orientuar filloi të godas dhe djathas. Disa ditë më vonë ose 2 muaj më vonë kryeministri kur SPAK-u vendosi sekuestro mbi pronat e ushtrisë shqiptare të dhëna oligarkëve për zhvillime turistike, por që ishin dhënë në formën e palejueshme të ligjit, pasi un kam qenë një detyrë që e di që
në presidencë që president, ish presidenti i Republikës nuk e ka firmosur heqjen nga plani i përhapjes së disa repartave në Bregdet, pasi ishin objekte strategjike, ne jemi vend andar i NATO-s dhe duhet të japim diçka për NATO-n nëse duam të jemi partner i besueshëm. Por qeveria shqiptare va ka dhënë oligarkëve edhe kur Spaku vendosi sekuestron, kryeministri bëri presion Spakut si guxoni të pengoni planin e qeverisë për zhvillimin e turizmit. Por kur një plan në vetvete ka një vëmendari kriminale, siç është bërë puna me pronat, sepse një nga objektet e hetimit të kësaj metamorfozës 3 janë pronat dhe vrasjet për pronat. Nuk e di nëse e keni lexuar apo s'e keni lexuar. Por 7500 njëshi dhe grabitja e pronave do të jetë një plagë e madhe edhe për 200 vjet për shoqërinë shqiptare, sepse me pronat ka luajtur vetë qeveria, jo sot. Të gjitha qeverit e pas viteve 1991... E qartë, po unë e kisha pyetën gjithsesi më të lokalizuar. Këtu. Jo, duke që nëse po flisnim për Ervis Martinajn, pyetja ishte më konkrete, në fakt dhe më e lokalizuar, me zhdukjen e ish bosit lojrave të fatit, a kemi padron të rinjë të tregu? Po dalë, po. Sa po u bindën që është zhdukur, Vis Martini, personajet të botës së krimit dirigjuan, vendosen negociata me qeverin për ta miratuar për sëri ligjin. Ne edhim se nga erdi ligji për miratimin e lojrave të fatit për sëri në Shqipëri. U trumpetua si një sukses i madh, u hoqën lojrat e fatit, u shpallën armiq të gjithë ato që e kishin lejuar lojrat e fatit, dhe bota e krimit negocioi me qeverinë shqiptare dhe u miratua ligji për legalizimin e lojrave të fatit. Dhe sot normalisht do të shikojmë se kush fshihet prapa licencave, 10 licencave të lojrave të fatit. Aty do të kuptojmë ne se kush ka për të luajtur. Disa personazhe e din se kush luan. Por unë e kam fjallën do të kuptoj gjithë opinioni publik, gjithë medjet, se kush shijet prapa licensave të lojrave të fatit. Sepse ka patur një negociat me Vis Martinin, në lidur me lojrave të fatit. Negociatën e kanë bërë personazhe shumë të rëndësishmë Shqipëri, dhe donin që në atë kosë, zdo kishtë një hequr lojrat e fatit, po do kështë pranuar Vis Martini që të vajep të 29-51, nuk ishin hequr lojrat e fatit. Këtë e din qeveria shqiptare. Këtë e din dhe bota e krimit. Këto e din dhe drejtësia. Dhe ndaj edhe, pas kësaj periude, kanë triumfuar kundërshtarët për të marrë licencat dhe për të vënë në jetë planin e transferimit të mbretërisë në lojrat e fatit. Dhe ajo bë me ligj, ajo është bërë e hapur, nuk është se është e fshehur, edhe s'po e merr vesh askush. Dhe nëse duhet për ta lançuar pa tjetër ne, me emra dhe mbi emra, do t'i vi koha, dhe do t'i thonë vetë ata se do regjistrohen. Do të ngurtësojnë shumat më dha parash, të cilat qeveria shqiptare duhet t'i kontrolloj nëse janë të pastra apo të papastra, po unë s'kam besim, sepse nuk janë deklaruar as ndërtimet dhe aksionet. Ne po e shikojmë se një zyrtar shumë i thjesht, po gdhihet brenda një viti me hotel në Bregdet, me mbi 5 milion euro, duke qenë vetëm një drejtor i thjesht. Për të cilat besoj që nuk fitohen me punë të ndershme.